Zonja dhe zotërinj, do të zhvendosemi në hapësirën e intervistës, do të shkojmë me kolegun Denjon Drenika për të njohur më nga afër me zhvillimet politike në Kosovë, një njohës i mirë i zhvillimeve rajonale. Denjon, të përshëndes dhe faleminderit që e gjetët kohën për këtë hapësirë interviste. Unë gjatë jeta mirë së u gjejë. Denjon, kemi patur zhvillime të vrullshme në Kosovë, që me mocionin e mosbesimit të lidhjes demokratike të Kosovës ndaj lëvizjesve të vendosje, zhvillimet kanë qenë me të vërtet të jetë intensive. Ditën e sotme, lëvizjave të vendosje ka kërkuar edhe për të parë letrën ku Abdullah Hoti mandatohi për kryeministër. Në gjykimin tuaj, çfarë është duke ndodhur me një intensitet kaq të lartë? Në fakt, ka një nxitim që nëse shohim nga interpretimi kushtetues, padyshim që nuk është se do të jemi të sakt, për shkak se ne nuk jemi as jurist, por në këndryshimin e përgjithshëm opinionin që është krijuar kjo ngutje për një muaj për të rrëzuar më njëherë qeverinë, hap klap dhe mbyll klap, nuk ka rëndësi fare cila është forca që e ka krijuar qeverinë dhe cili është kryeministri, po them në këndvëshërimin institucional. Pra ka një ngutje për një muaj rresht që të hidhen disa hapa për krimin e një qeverie të re, pa vetëvendosjen apo me një figurë tjetër të vetëvendosjes, duke përfshirë edhe atë që vetëvendosja thot, ne nuk kemi kundërshtuar emrin e një mandatari të presidenti Hashim Thaçi, por nuk është koha e duhur dhe gjithashtu që ne me presidentin Thaçi bisedojmë për zgjedhjet e reja dhe për pandeminë. Kjo ngutje mua nuk është se më lën një shije të mirë, ndoshta përgjithsisht edhe rruga që është zgjedhur. Padyshim që ka një mospërputhshmëri të plot për, nëse i themi, anekse pikzave të një marrëveshje të mundshme me Serbinë, gjithmonë në raportet e qendrës ose jo të ngushëmërisë në shërbim në funksion të arritjes të marrëveshjeve. Pa dyshim që ne nuk e kemi parë letrën, unë jo, po nuk është se ka parë ndonkush letrën e drejtuar për lëvizjen, për lidhjen demokratike të Kosovës në mandatimin e zotit Abdullah Hoti. Pa dyshim që cila do qoftë forca politike, nëse shpreh një vullnet për të marrë drejtimin e vendit, nuk është se përbën diçka të keqe apo qoftë edhe të arsyetueshme për shkak të rrethanave ku është Kosova. Por pikërisht këto rrethana dhe veçanërisht gjendja me koronavirusin duhet i bënte padyshim gjitha palët më të kujdesshme përpara se të ndërmerrnin hapa të tillë, duke nisur që nga mbocioni për ta larguar zotin Kurti dhe deri tek krijimi i qeverisë re. Padyshim që rruga kushtetuese është ajo e gjykatës. Pra gjykata kushtetuese të vlerësoj nëse janë hapa të duhur këto të presidentit Thaçi për të mandatuar një forcë tjetër që në të vërtetë është e dyta në renditjen e zgjedhjeve të 6 shtetorit. Po sëm përmbledhas, mua rruga nuk më ka pëlqyer dhe padyshim ngutja. Denjon, në Shqipëri nuk e kemi një gjykatë kushtetuese fatkeqësisht, nuk e kemi asnjë gjykatë të lartë dhe çështjet kushtetuese zakonisht duke mos shkuar në një gjykatë kushtetuese kthehen në çështje politike dhe palët ndahen. Në Kosovë është një gjykatë kushtetuese, por duket sikur i mbivendosen njëra tjetrës, po ashtu si edhe në Shqipërinë londineze, konstitucionalizmi me politikën, gjithnjë i mbivendosin me njëra tjetrën. Në gjykimin tuaj, pse ndodh një gjë e tillë, pse nuk ka një ndarje të themi paksa të qartë siç mund ndodh në vende të zhvilluara, që kjo është çështje kushtetutës e gjykatës kushtetuese, le ta zgjidhin ata, ne do të dëgjojmë verdiktin e gjyqtarëve. Çfarë është duke ndodhur? Për fat keq, kultura institucionale, jo vetëm e vendeve të Ballkanit, por në tërësi e Mesdheut, është e tillë. Pak vëre të respekt ndaj institucioneve, kudo që t'jemi edhe në vendet e Mesdheut, pra bëj fjalë përfshi edhe Spanjën, përfshi Italinë, ndoshta diçka më ndryshe Spanja edhe për shkak një tradite të thellë mbretërore perandorake. Për vendet e tjera të Mesdheut nuk dua të paragjykoj popullatat e Afrikës Veriore, po sidoqoftë, të gjitha kanë pak a shumë të njëjtat karakteristika, pra që institucionet i ndjen të largta ose janë të prirur që të respektojnë çdo vendim të institucionit në thonjza në përputhshmëri me vullnetin e kryetarit, cili do qoftë. Nuk është diçka serioze që ta pranojmë si të mirëqen këtë, por fatkeqësisht kjo ndodh. Duhet të veçoj në fakt në këtë linjë një të shkrim të një publikim në Facebook të ish-ministrit të jashtëm të Shqipërisë Ditmir Bushati. Më bëri përshtypje se ai e quante një pakicë shqipfolse, pra një terminologji që përdoret këtu edhe nga kundërshtarët e të pretenduarit marrëveshje për shkumbimin e territorëve apo ndryshim kufish, sido që ta kenë formuluar ndërmjet të Serbisë dhe Kosovës. Këtë cilësonte pakicë shqipfolse edhe njëherë?
pikërisht këtë. Ai nuk është se jep të emër të individit, por paraqisë një sekuencë të një emisioni televiziv me 3-4 analistë të Kosovës, kuptohemi, që arsyetonin se tani më, madje po i citoj 3 pika, sigurisht e ka thënë zoti Bushati, të zhbërjes gjykatës posaçme, pra të ngritur me pretendimet e i senatorit Zyzeran Dik Marti, pretendimet çuditshme për krime lufte të pjesëtarëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës, për amnistinë në të dy vendet, pra kjo ishte theksuar si dhe se çfarë do të bëhet me veriun. Këto tre pika zoti Bushati kishte trajtuar edhe në shkrim, pra në këtë postim, duke i vendosur pikrisht të theksin se përse është kjo çështje e tillë. Arsyetimi ishte se amnistia në dy vendet mund të bëhej meqense kanë kaluar 20 vjet, askush nuk i dënon me kriminalet. Kjo është pak gabim. Ndërkohë që Serbia mban jo vetëm krime ndaj shqiptarëve të Shqipërisë jashtë kufive të sotëm, pra në Kosovë dhe më gjërë, por edhe krime të tjera që janë kryer po prej serbëve në gjitha hapësirat ballkanike në çfarëdo lloj kohe. Pra nuk është diçka që ndodhi sot, u harrua dhe ne vendosëm paqen. Serbia ka bërë pesër vetëm me shqiptarët dëbimin masiv, masakrat, genocidin. Pra kjo është një pikë që nuk mund të qëndrojë. E dyta, çfarë do të bëhet me veriun? Në portfolin e marrëveshjeve të mundshme, veriu është lënë që të qeverisët, pra Mitrovica nga Kosova, ndërkohë që liqenin e Ujmanit do ta mbajë NATO dhe do të ketë një mbi pushtet qeveritar në zonat serbe apo ekstraterritoriali, siç e quajnë. Këto janë çështje që i veçova tek postimi i zotit Bushatit dhe më bëri përshtypje, sepse me sa duket ka një lëvizje drejt arritjes një marrëveshje si e si për ta përfunduar, pavarësisht se cila është administrata në Shtetet Bashkuara apo roli i Bashkimit Evropian për ta pasur pasjesht, me sa duket ta përfundojnë. A është kjo e lidhur me qeverinë Kurti, siç vetë zoti Albin Kurti ka thënë që me mua kryeministër nuk do të ketë marrëveshje të kësaj natyre? Kjo është një çështje që ne nuk mund të themi mbetet për ta parë, pasi nëse nuk themi se çfarë presim, kot që kemi këtë profesion. Unë dyshoj se është në funksion të kësaj. E kuptoj. Pikërisht brenda kësaj lloj logjike, në një artikull të tij në pak ditë më parë, ish diplomati ynë në OKB dhe njohës i mirë i çështjeve rajonale, profesor Baleta ka shkruar: në të dyja ngjarjet marsiane, Shqipëri 1997 dhe Kosovë 2020, vërehen implikime e trysni të njëjta ndërkombëtare në realizimin e skemave e skenarëve të rrezikshëm për coptimin e territorit dhe gjunjëzimin politik. Ai ka hequr një paralele midis marsit të 97-s në vendit tonë dhe një marsi të 2020-s në Kosovë. E shihni me vend një krahasim të këtill dhe këto konjunktura gjeopolitike që thot profesor Baleta? E shoh me vend. E shoh me vend sepse në çdo rast historia ka treguar që Serbia është një nxitse pa shoq. Është një shëmbulltyr e patjetërsueshme e çdo lloj forme provokative. Dhe pastaj thotë, unë ja ku jam, s'kam asgjë për kundërzi, po nxis dialogun, po bëj përpjekje për të vendosur paqen, pikërisht atë paqe që vetë Serbia e ka shkatuar në çdo lloj mënyre. Nuk po them gjaksore siç është zakoni i tyre, po në çdo lloj mënyre, edhe në tyreza apo edhe në lobimet që bëjnë. Është e tepërt të përsërisim të njëjtat çështje si zakonisht, që Serbia nuk respekton kurfar marrëveshje, po thelbi është po ky. Edhe në vitin 2004, pra në marsin e vitit 2004, ka pasur përpjekje të dukshme nëpërmjet një sajese të rrezikshme të nxitjes edhe për ndjekjen e manastirave apo kishave në Kosovë, që në të vërtetë nga tradita jonë historike janë kisha të shqiptarëve. Pra ata që i kanë ruajtur, i kanë mbrojtur edhe me gjak sa herë që janë përpjekur për t'i shëmbur, bëj fjalë për periudhën e pushtimit osman dhe turk. Pra Serbia ka një politikë të jashtme të shkëlqyer në dëm të tjerëve. Për veten e tyre mund ta kenë mirë, por format provokative janë absolute. Ato që nga koha e Jugosllavisë kanë një politikë të jashtme të shkëlqyer, duke u bërë vendi i parë edhe më herët ndoshta. Jo, vetëm Jugosllavisë. Ka pasur gjithmonë, madje duke arsyetuar territore të gjëra të tyre, duke përfituar nga luftrat e Rusisë me perandorin turke, në rastet kur i fitonte për zgjeruar territoret edhe më herët në mbrojtje të ortodoksisë. Po të lexojmë. Dakor. Vetet po e njëjta. Po të lexojmë gazetat dhe mediat serbe, Blitz, B92 apo media të tjera, ato kanë të njëjtin shqetësim. Kosova nuk i zbaton marrëveshjet ndërkombëtare. Kemi një firmë të hedhur për asociacionin e shumicës të komunave serbe në Kosovë. Kemi marrëveshje të tjera politike dhe
teknike të firmosura në Bruxelles, dhe ato kanë thonë në krahun tjetër është Kosova ajo e cila nuk i zbaton këto marrëveshje. Mos është Kosova pala që nuk një targat e makinave, tabelat, tablat. Mos vallë është Kosova që pengon krimin e një qeverie në Serbi, si kurse pengon Serbia krimin e çdo qeverie në Kosovë për të nxitur detyrimisht vetëm partitë serbe partneret Beogradit apo me urdhër nga Beograd. Natyrisht ato janë gjitha me urdhër nga Beogradit, pa ato që i binden më spirit Beogradit për të qenë pjesë e qeverisë Kosovës. A mos është Serbia ajo që pengon, a mos është Serbia ajo që Kosova ajo që pengon zbardhjen e krimeve të luftës, a mos është Kosova ajo që mban Radoslav Ratko Mladicin, Radovan Karadzicin, Goran Hadzicin e tjerë një tuf kriminelësh luftë dalë nga gjiri popullit serb, to ka një notë ironie, të kuptohemi, për të dërguar në Hagë dhe për të hedhur hapa konkret në shenjë pajtimi, kur nuk e kemi parë këtë nga Serbia. Mos vallë është Kosova ajo që pengon zbardhjen e fatit të zhdukurve? E kuptoj. Do doja të riktheshim edhe një herë zhvillimeve politike në Kosovë. Ka një vullnet e një dëshirë të qytetarve, por ndoshta edhe nga lëvizja vetëvendosje për të organizuar disa protesta që si që thonë ata kundër këtyre pazareve, sepse duan të shkojnë në zgjedhje. Në gjykimin tuaj, a janë protestat një zgjidhje? Në fakt, nëse nuk do të ishte koha e pandemisë, edhe pse ka ende dyshime për mënyrën e trajtimit, mënyrën si është organizuar gjithkund, pra vetëm në Shqipërinë, Kosovë, për këtë pandemi, ndoshta protesta do të ishte vërtet një mjet jashtëzakonisht mirë dhe i fuqishëm, aq më tepër për një forcë që di të bëj mirë ato, siç është vetëvendosja. Në këtë periudhë vetëm ja frikë që ka mund është se mos ndoshta shërben jo për mirë për shkak të gjendjes shëndetësore, për ato kriteret e ruajtjes largësisë ndërmjet njerëzve e tjerë. Pa kjo është vetëm pikës ku un jam nuk mund të them kundër, po jam pak mosbesues ndaj protestave, po në vetvete protestat janë një mas, janë një hap jashtëzakonisht vendimtar i rëndësishëm për shkundur këdo mirë nga themelet. Por frika ime mbetet gjithmonë Sebastiana, që ndoshta edhe herë tjera kemi trajtuar shikimi i një jugoslavizmi të ri, pra një largësi e Kosovës nga Shqipëria dhe anasjelltas dhe në mënyrë të ndërsjellë, pra si nga Tirana shkuen nga Prishtina, padyshim edhe ato hapa që ne kemi quajtur ndoshta të mirë për bashkëpunimin e Kosovës me Serbinë, siç është vendosja e linjës ajrore apo vendosja e linjës kurudhore, por kjo nuk është nxitur asnjëherë me Shqipërinë. Përkundrazi, edhe kur Shqipëria ka ofruar sadopak, edhe me mundësitë që ka pasur, qoftë edhe portin e Shëngjinit apo një dogan të mirëfill në Durrës, përsëri ka pasur hapa të ngadalt ose ngeci. Po çfarë Denion, sepse duket sikur viktimizohemi shpesh. Denion, më fal. Jo, nuk është çështje viktimizimi, është edhe çfarë i pengon dy shtetet sovrane? 400 kilovolt. Rrethanat konjunktura ndërkombëtare. Do të kujtoj një episod shumë të vogël, kur mbaroi lufta e 99-s, një grup prokurorësh nga Shqipëria kanë shkuar në Kosovë dhe padyshim që filluan të mlidhin disa fakte, disa prova në terren për masakrat, genocidin e pasër të serbëve dhe shqiptarëve, përfshi djegjen e mësuesve në Krush dhe gjetjen në puset të eshtrave të kufomave. Dhe me njëherë ata u kthyen mbrapsht. Në çdo rast Shqipëria qoftë duke mbështetur pushtetun e saj duhet kishte hapur një jetim të brendshëm dhe padyshim duke referuar normativave ndërkombëtare për të kërkuar një jetim ndaj Serbisë. Shqipëria nuk e bëri kurrë këtë. Dhe pikërisht janë rrethana ndërkombëtare që bëjnë këtë. Mos harrojmë se Marti Akilsari kur ka ardhur në Shqipëri ka bërë vetëm një vizitë në Tiranë dhe thelbi ka qenë që parimi i famshëm i Trejove, Shqipëria të mbyllte gojën. Po si mund mbyllë gojën Shqipëria? Për çfarë arsye duhet mbyllë gojën Shqipëria? Apo diplomatët tanë që kanë pasur edhe detyra drejtuese thonin që ne jemi jo aktor, jo faktor, jo të bëhemi faktor, po si jemi aktor. Këto janë lëra fjalësh. Kjo është thjesht një pafuqi, një pavendosmëri ose e thënë me një fjalë më të bukur, është një përulje plot ndaj ndërkombëtarëve. Mos harrojmë se sa herë organizohesh një zgjedhje në Kosovë, perëndimi heshte, pavarësisht se serbët vazhdonin diskriminimin e thellë derisa plasi lufta dhe kur filluan të vriteshin disa ushtar serb apo polic serb, atëherë perëndimi ktheu kokën dhe patëm krimin e ushtrisë qendrore të Kosovës, detyrimisht një partnere e plot e Aleancës Veri Atlantike derisa mbritëm në çlirim. Pra nëse ti rri, nëse ti nuk flet, padyshim që do jesh i pafuqishëm për gjithçka. Denion, a patët mundësi që ta dëgjoni deklaratën e zotit Shkëlzen Gashi, është këshilltari Albin Kurtit, gjithashtu edhe
shkrimtar i një monografie te për të mirë të Adem Demaçit, pati një deklarat para pak ditësh. E kam dëgjuar, nuk është se kam qenë i pavëmendshëm, më shumë habitem se si ka mundësi që i thonë, dhe jo se sa ata besojnë vërtet tek ajo që thonë. Nuk ma do mendja se ka një rritë shqiptarë Kosovës që të bëjë një përlyere të plotë të ushtrisë shqiptarë të Kosovës, madje në njohjet e mia jo të pakta, nuk besoj se ka pasur një titullar apo në një ushtar të mirë të Kosovës që të jetë marrë me fjit. Kemi pasur raste edhe në rajonet të ndryshme ku masakrat ndaj shqiptarëve kanë qenë katastrofale dhe nuk ka pasur një shenjë hakmarrje të shqiptarëve edhe kur serbët kanë ardhur. Pra kanë vizituar vendin ku ka pasur shtëpitë apo varrezat e të parëve, po ne nuk e kemi pasur. Nuk kemi pasur në njerë shqiptarët aq agresiv apo aq masakruës. Në bëj fjalë në asnjë lloj periudhe, pra jo vetëm gjatë periudhave të paqes jo, jo pas luftës jo. Pra ne nuk ma do mendja që ato që thot Zoti Gashi janë të besuara prej ti. Po të mos harrojmë që edhe Shqipëria, ne kemi pasur një debat se edhe Shqipëria e mbështeti raportin e ditë martit të Këshillit të Evropës, rrëdhimisht edhe krimin e një hetimi, pra një hetim ndërkombëtar apo një gjykatë. E kundërshtoi Anglia, e kundërshtoi dhe Franca, ne dhamë votën pro. Sa herë do të bëjmë hetimet e krimeve të luftës të pretenduara prej një makinerie të plot propagandistike të Serbisë të shqiptarëve kundër serbëve, pra të UÇK-s apo të gjithë shqiptarëve. Si ka mundësi që kanë vajtur nga 2-3 herë në Hag me Limaj e me Haradinaj edhe përsëri po tek ta, përsëri ngrihen hetime, përsëri merren pyetje, dhe asnjëherë nuk kemi element të vetëm ose të paktën ta vërtetojnë atë element vetëm nëse gjendje që unë nuk e kam dëgjuar ta kenë. Pra kjo është një budallaki, po ta themi kështu, e atyre që ilshojnë. Pra atyre që ilshojnë nga gojët e deklarata të tilla. A në gjykimin tuaj ai krijon kosto politike zotit Kurti një deklaratë të tillë? Nuk ma do mendja. Të gjithë e dinë rolin që ka pasur Albin Kurti edhe gjatë kohës kur hapi zyrën bashkë me Adem Demaçin e ndjerë, kur hapi zyrën e UÇK-s në Prishtinë, nuk ka qenë aq e lehtë, pavarësisht se serbët mund të bënin çdo lloj masakre apo mund të bënin lojën e një politikani të zgjuar duke lejuar hapjen e një zyre politike të UÇK-s në Prishtinë, po nuk ishte aq e lehtë, edhe megjithatë bënin një sy, mbyllin një sy dhe një vesh. Pra Albin Kurti gjithë e njohin që është njëri i vendosur, nuk besoj se deklaratat cili do qoftë, madje unë dyshoj që edhe nëse vetë Kurti të shfuton në njëri deklarat e tillë, ti ndikoj në peshën e ti politike. Veçanërisht për staturin që ka kryu Albini si njëri i protestave të vazhdueshme. Unë nuk ndihem mirë vetëm me rrugën që gjendet, i përsëris atë që thash prej fillimit, nuk ndihem mirë me rrugën që gjendet për të rruzuar një qeveri. Do ta kisha këtë mendim për cilën do qeveri që tishe dhe kam për çfarë do qeveria që ka ndodhur të jetë rrëzuar në format të ngjashëm në Kosovë gjatë gjithë këtyre viteve. Pra nuk e kam thjesht për qeverinë e Kurtit. Forca e institucioneve apo cilido qoftë ai që do të drejtojë një dialog të mundshëm, të dështuar në 100%, edhe nëse do të quhet i suksesshëm nëpërmjet ndonjë marrëveshje me Serbinë, sepse kjo do ndodhë, siguroj që çfarë do që të bëhet marrëveshja përsëri do të sabotohet nga Serbia në një mënyrë që ato do ta gjejnë siç e kanë gjetur jetën mot. Pra nëse do të bëhet fjalë vetëm se kush do të jetë udhëheqësi i një delegacioni për bisedimet dhe nëse Zoti Kurti është nxituar kursa do të udhëhej qiun dhe presidenti apo kryetari i kuvendit do të jenë pjesë, ky ishte një hap ndoshta i pamenduar i Zotit Kurti, sepse mund të ulet bashkë me presidentin, mund të ulet bashkë me kryetarin e kuvendit dhe të caktonin një nivel siç u jetë edhe në Rambuje që ishte jashtë zonishe vështirë, kuptohemi për në 98-99, mos u bën që mbas hyrjes së operacionit në të OSBE-s, pra pa të vjeshtës së 98-s, pati goxha zhvillime derisa mbritëm në të dy fazat e Rambujes. Pra nuk besoj se do të isha aq e pamundur për të gjetur kuadrin e një delegacioni gjithë përfshirës dhe përfaqësues të institucioneve në Kosovë. Ndoshta përsërisht kjo ishte pak e nxituar ose mund të jetë efekti kundërshtimeve i kokforcive që kanë krejt institucione, pra për të mos bërë paragjykim të plot nëse gjithçka që po ndodh është për të larguar Zotin Kurti dhe për të zbatuar në një marrëveshje të mundshme të fshehtë që ndenë nuk kemi një dokument për ashto zhvillimeve dhe etapave që kanë kaluar bisedimet e ndryshme me Serbinë. Se duhet shtoj këtu, kanë nuk është fjala vetëm tani, ka pasur gjithmonë bisedime edhe për krijimin e bashkësisë së komunave serbe, po t'i shohim në pikpamjen kartografike, ato ngjiten nga veriu Mitrovicës, kapin më në lindje, më në perëndim Zubin Potoku, në Albanikun, pra dhe Posavikin, kapin Zveçanin dhe zbresin nga Mitrovica e të poshtë, madje lidhen me Novo Bërtën dhe Kufirin e Vitis, dalin e në Gjilan dhe Faremir, kthe me një kthes në Graçanica, ta bën një trekëndësh më të madh se sa që duhet dhe Faremir vetë vendosja, më përpara këtë mund të adeu në nësondë, si që thot që e ka bërë. Pra janë harta që nuk i kemi këtu, tani po të kishim, pa dyshimi do shihe një teritori tili trekëndësh të Kosovës, që do kryoj i shkoputur me pjesën lindore të Kosovës,
pra të asociacionit komunave serbe. Pra kjo është e qartë, nuk ka nevojë që të bëhet një marrëveshje sepse kanë vite që e bëjnë këtë. Madje zoti Bushati sot shpuan që kjo ishte një ide e thënë pra për shish komunën e territorit apo ndryshimin e kufirit, ishte një ide e thënë shqip, pra nuk guxuan ta thonin as vetë serbët. E kuptoj. Do doja ndalëshim edhe në një pyetje të fundit. Mosmarrveshjet e theksuara politike në Tiranë dhe mosmarrveshjet e theksuara politike në Prishtinë në këto momente, po e lidhe edhe me një deklarat të presidentit Ilir Meta në Mosgabohen tek emisionin 360 gradë për para disa kosh. Serbia ka avancuar politikisht apo diplomatikisht në embajmën mirë këto kohë, ka thënë presidenti Meta. A gjykoni se ka një avancim politik të, apo diplomatik të Serbisë në këto qaste mos marveshjesh politike dhe tensionesh politike? Tradita e ka hershme e botës politike slave e lidhur ngushtësisht me fuqizimin e Rusisë, bëj fjalën pas Pjetrit reformator, pa dyshim që e ka Serbia, e kanë vënë Serbinë në një linjë përgjithsisht më të qartë kundrejt politikës shqiptarve. Për disa faktorë që ofshin historik apo shoqëror. Por kjo ndodh dhe këtë nuk e mohim dot. Dhe nuk është diçka e re nëse Serbia tani është më përpara në linjën e saj politike kundrejt Kosovës. Është e vërtet, gjatë viteve 90 derisa shpërtheu lufta në luftat shqiptare e shqiptarëve të Kosovës, padyshim që ne ishim pra bëj fjalë faktorë shqiptar ishte më me peshë dhe më i organizuar për rrethana që u krijuan. Kuptohemi se ne mund të ishim sa të duam sa duan vetë qoftë edhe me patriotizëm aq mirë të organizuar, po pa një rrethan ndërkombëtare dhe pa një ndryshim të mendësisë në ndërkombëtare të hershme për ta rikthyer atë që ishte bërë keq në të shkuarën, pra po kuptoj për dhunimin e plot territorëve shqiptare dhe popullatës tyre në rajon gjatë gjithë viteve, pra mbi fjalë për 100 vjetë të fundit, më e pakta, padyshim që ne kishim mirë, por nuk mund të ecim më shumë sa aq. Duhet të jetë një duhet të jenë një numër faktorësh, duhet të keni ndërthurje të interesave të ndryshme që të themi ne jemi një hapër para apo jo, siç u krijua në vitet 90 dhe me çlirimin e Kosovës. Të gjitha palët që ndërkombëtare lëshojnë nga pak. Tani me sa duket Serbia ka arritur të arrimar veten nga ajo që ka qenë. E keqja është se Bashkimi Evropian gjithmonë në hijen e Serbisë dhe lidhjeve të saj me Rusinë vetët pak pa fjalë. Të kujtojmë që në të gjitha rastet kur Serbia ka bërë hatara në Ballkan, Shqipëria s'ka pasur asgjë, asnjë krizë, asnjë lloj problematike me rendin dhe sigurinë. Serbisë i japi rruga për heqjen e vizave, pra për të filluar bisedimet për heqjen e vizave, apo për të filluar më së anë, marrëveshje stabilizim asociim, apo për negociatat, në kohë që Shqipërisë nuk i bëi. E njëjta gjë ndodhte me shtetin e Maqedonasve në 2001-shin. Më shumë se 70% të territorit nuk e kontrollonin dhe i morën Lupçë Gorgjevsin, Arbër Xhaferin e ndjerë, i çuan në Luksemburg apo Liechtenstein, dhe në shkuan marrëveshjen për stabilizim asociim, pra që është baza stabilizimi, pra që ndryshuar shmëria që ata nuk e kishin. Pas fuqia shërimtare kombëtare zotronte rreth 70% të territorit. Ndërkohë që Shqipëria nuk kishte që nga 98 asnjë krizë, pra bëj fjalë nga 14 shtatori 98 asnjë krizë që cënonte dukshëm rendin dhe sigurinë, dhe Shqipërisë ju zvarritën me vite të tëra. Është shumë e vërtetë që nga frika e ndikimit rus, Serbisë i hapen dyert në Europë. E kuptoj. Zoti Ndrenika, ishte kënaqësi të ju kisha në këtë hapësirë informative në Ora News dhe ju faleminderit edhe një herë që e gjetët kohën. Faleminderit Sebastian, punë të mbarë. Faleminderit.